Interpoli zgjodhi sot kandidaturën e Koreas së Jugut për drejtuar agjencinë, duke hedhur poshtë kandidaturën e Rusisë për shkak të shqetësimeve në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara për rrezikun e ndërhyrjeve të Moskës. Presidenti Trump falenderoi sot Riyadhin për uljen e çmimit botëror të naftës, një ditë pas cilat kuptohet se Shtetet e Bashkuara do të mbeten në rehat i palëkundur i Arabisë Saudite me gjithë vrasjen brutale të gazetarit Jamal Khashoggi. Sipas organizatës Save the Children, rreth 85.000 fëmijë në moshën 5 vjeç mund të kenë vdekur nga uria dhe sëmundjet që nga shpërthimi i luftës civile në Yemen. Me mbrëma, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision mund të ndiqni në Kosovë, qeveria vendosi sot të rrisë në 100% taksën për mallrat e importuara nga Serbia. Në Tiranë, OSBE-ja i bëri thirrje autoriteteve shtetërore të dekriminalizojnë shpifjen. Na ndiqni. Presidenti Amerikan Donald Trump falenderoi sot Arabinë Saudite për uljen e çmimit botëror të naftës. Në një postim në Twitter, zoti Trump vlerësoi sauditët për dërgimin e sasive të mjaftueshme të naftës së papërpunuar në tregjet botërore për të mbajtur çmimet nën kontroll. Dje presidenti Donald Trump dhe sekretari i shtetit Mike Pompeo lanë të kuptohet se Shtetet e Bashkuara nuk do t'i kthejnë shpinën në Riyadit, megjithë vrasjen brutale të gazetarit Jamal Khashoggi. Deklaratat pasuan në raportin e CIA, që ka dalë në përfundimin se princi saudit i kurorës, Mohammed bin Salman, dha urdhër për vrasjen e gazetarit saudit. Vrasja brutale e gazetarit në konsulatën saudite në Stamboll ka mbërthyer interesin e botës prej 7 javësh. Të martën pritej që administrata të mbërrinte në një konkluzion mbi fajtorët dhe ideatorët, si dhe ndikimin e këtij akti në marrëdhëniet mes dy vendeve. Presidenti Trump e bëri të qartë se nuk ka ndryshuar qëndrim ndaj Arabisë Saudite, megjithse pohoi se princi bin Salman mund të ketë qenë në dieni të operacionit për vrasjen e Khashoggit dhe për zhdukjen e trupit të gazetarit. Për mua është një ekuacion shumë i thjeshtë. Unë dua ta bëj përsëri Amerikën të madhe. Për mua në plan të parë është Amerika. Duke përmendur marrëveshjen për t'i shitur Riyadit armë, si dhe naftën saudite, presidenti tha se nuk ka në plan të shkatrojë ekonominë globale dhe do dëmtojë shanset e punësimit për amerikanët, duke ndërmarrë masat pa logjikshme ndaj Arabisë Saudite. Sekretari i shtetit Mike Pompeo i bëri e honë qëndrimit të presidentit dhe nuk ju përgjigj direkt pyetjes se si bën dallim mes rolit të Arabisë Saudite dhe rolit të princit bin Salman në këtë vrasje. Bota ka gjëra të shëmtuara, mizore, sidomos në India e Mesme, por luhet me interesa të rëndësishme të Amerikës, me faktor për sigurinë e amerikanëve. Deklaratat e administratës pasojnë raportet se CIA ka konfirmuar me besueshmëri të lartë se princi bin Salman ka dhënë urdhër për vrasjen e Khashoggit, e cila u krye nga njerëz të rrethit të tij të ngushtë. Analistë të politikës jashtme e kritikuan ashpër reagimin e presidentit. Me një deklaratë të vetme, presidenti amerikan ka minuar komunitetin amerikan të zbulimit nga njëra anë dhe ka ngritur kredibilitetin në një regjimi që është bërë qartë se ka ekzekutuar me një akt të paramenduar një individ me banim përhershëm në Shtetet e Bashkuara, një njerit moralshëm, një korrespondent të Washington Postit dhe për të qenë krejt transparent, një mik timin i cili pritej të bashkëpunonte me qendrën Wilson si gazetar arab. Analisti David Miller thot se kjo mbështetje për princin e kurorës pas vrasjes brutale të gazetarit bie ndesh me vlerat dhe interesat amerikane dhe krijon narrativin e gabuar, ndërkohë që princi bin Salman pritet të bëhet mbreti i Arabisë dhe mund të sundojë edhe për 50 vjet. Kritika u shprehën edhe përmes medias sociale. Senatori Tim Kaine postoi një koment në Twitter. Ligjvënës nga të dyja partitë janë zotuar për masa më të forta kundër Arabisë Saudite kur të rikthehen në Washington pas festës së falënderimeve. Rreth 85.000 fëmijë në moshën 5 vjeç mund të kenë vdekur nga uria dhe sëmundjet që nga shpërthimi i luftës civile në Yemen në vitin 2015, njoftoi sot grupi ndërkombëtar i ndihmës Save the Children. Organizata i bazoi gjetjet tek shifrat e saj mbi normat e vdekshmërisë për rastet e patrajtuara të kequshqyerjes së rënda akute tek fëmijët e vegjël. Sipas Kombeve të Bashkuara, më shumë se 1.3 milion fëmijë kanë vuajtur nga kequshqyera e rënda akute që kur një koalicion i udhëhequr nga sauditët u fut në luftë me rebelët Huthi të Yemenit në marsin e vitit të 2015. Lufta ka shkaktuar krizën më të rëndë humanitare në botë
3/4 e popullsisë Jemenit kërkojnë ndihmë për jetën dhe më shumë se 8 milion janë në rrezik të vdesin urie. Mendohet se me 10 mijëra njerëz janë vrarë në luftime. Save the Children fajsoi për situatën një blokad krijuar nga sauditët që u përkeqësuar një vit më parë pasi rebelët e lidhur me Iranin hodhën një raket balistike në kryeqytetin saudit Riyadh. Shtetet e Bashkuara kanë zvogluar mbështetjen e tyre për koalicionin dhe kanë bërë thirrje për një armpushim deri në fund këtij muaji. I dërguari amerikan Martin Griffiths tha se të dyja palët kanë rënë dakord të marrin pjesë së shpejti në bisedimet për paqe, por përpjekjet të mëparshme për paqe nuk kanë arritur të prodhojnë ndonjë marrëveshje për të ndalur dhunën. Zyrtarët dhe banorët të zonës vazhdojnë përpjekjet për gjetur familjarët, miq dhe fëmijët e tyre mes pothuajse 900 personave që rezultojnë të zhdukur, ndërsa zjarret në pyjet e Kalifornisë kanë shkaktuar 81 të vdekur. Lista zyrtare e personave të zhdukur luhatet çdo ditë. Javën e kaluar ishte 1200 përpara se të binte në shifrën aktuale. Autoritetet kanë refuzuar të thonë publikisht se sa prej të zhdukurve nuk u dihet fati, por disa që kanë përjetuar flakët thonë se numri do të vazhdojë të rritet. Mungesa e informacionit besueshëm kanë nxitur krimin e një rrjeti të personave të zhdukur. Në terren, listat e gjata të shkruara me dorë, të emrave dhe numrave të telefonit mbulojnë bordet e mesazheve në qendrat e evakuimit. Interpoli zgjodhi sot Kim Jong-jangun nga Korea e Jugut në postin e presidentit agjencisë, duke hedhur poshtë kandidaturën e Rusisë që nxiti shqetësime në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara për rrezikun e ndërhyrjes Moskës. Kandidatura e Aleksandr Prokochuk nga Rusia, një general major i policisë dhe një nga 4 nënpresidentet e Interpolit, kishte nxitur shqetësime në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara për mundësinë që Rusia të keq përdorte fuqinë e Interpolit. Një grup dypartiak senatorësh amerikan i shkroi Interpolit që ta paralajmëroi kundër emërimit kandidatit rus, duke e krahasuar me futjen e një dhelpre në një kotec pulash. Kremlini tha dje se ky qendrim paraqet një përzgjedhje në zgjedhjet e Interpolit. Në Kosovë, qeveria vendosi sot që të rrisë në 100% taksën për mallrat e importuara nga Serbia, vetëm 2 javë pasi nxiti reagimet të ashpra të Beogradit, por edhe të Bashkimit Evropian me një taks prej 10% për mallrat nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina. Kryeministri Ramush Haradinaj e cilësoi vendimin si legjitim dhe kërkoi zbatim të plotë të tij nga institucionet e Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaza. Qeveria e Kosovës vendosi të mërkurën që të rrisë në 100% taksën për mallrat e importuara nga Serbia, vetëm 2 javë pasi kishte nxitur reagimet të ashpra të Beogradit, por edhe të Bashkimit Evropian me një taks prej 10% për mallrat nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina. Vendimi u mor një ditë pasi Kosova nuk arriti të sigurojë votat e mjaftueshme për të bërë anëtare organizatës ndërkombëtare të policisë Interpol dhe për këtë fajsoi, siç u tha, politikën agresive të Serbisë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha pas mbledhjes së qeverisë se kjo është një masë legjitime e institucioneve të Kosovës. Prej që kur ekziston çefta, Serbia i ka vendosur Kosovës bariera jo tarifore, pra jo një taks si kjo që ka ndodhur nga ana jonë, por për shembull ka kontestuar origjinën e mallit. Edhe vetë malli i Kosovës ka pas vështirësi me cilat Serbia se ka respektuar çeftën. Edhe pse Kosova është anku disa harrash të çefta, edhe të institucionet tjera të BE-s, prapë kjo Serbia pas se ka respektuar këtë mos. Shtu këtu edhe agresivitetin politik edhe po them ashtu pengesat që ja bën vendit. Atëherë kjo është një masë legjitime që kanë marrë institucionet e Kosovës, jo prej qefit. Vendimi i së mërkurës pritet të tensionojë edhe më tej marrëdhëniet edhe ashtu shumë të tensionuara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Presidenti serb më herët të mërkurën ritheksoi qëndrimin se nuk do të ketë vazhdim bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, derisa nuk hiqet taksa prej 10% që ishte miratuar nga qeveria e Kosovës si kundërvënie ndaj fushatës së Beogradit për të penguar anëtarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Taksa e re e qeverisë së Kosovës u vendos në një periudhë kur tashmë ekspertë të ekonomisë dhe përfaqësuesit e institucioneve po bënin bilancet e ndikimeve të taksës prej 10%. Sipas zyrtarëve të doganave të Kosovës, ajo tashmë ka ndikuar në rënien e importeve nga Serbia dhe Bosnia. Adriatik Stavileci nga dogana e Kosovës thotë se që nga hyrja e saj në fuqi janë grumbulluar rreth 300.000 euro më shumë nga dogana.
Futja masës mbrojtëse prej 10% me vendim të qeverisë Kosovës ka ndiku që ne të mbledhim të hyra realisht në emër të kësaj mase mbrojtëse. Nga Serbia kemi realisht, nëse marrim të dyja të bashkë, janë rreth 300.000 euro që janë grumbulluar në emër të kësaj mase mbrojtëse, por nëse i shohim ndamas, vrem që prej Serbisë është pjesa më e madhe, është 270.000 euro janë grumbulluar prej masës mbrojtëse nga mallat në origjinë serbe, derisa rreth 30.000 euro janë grumbulluar nga mallat në origjinë të Bosnës. Përveç reagimeve në Serbi, ajo taks kishte nxitur edhe reagimin e Bashkimit Evropian, i cili e cilsoi atë shkelje të marrëveshjes për tregti të lirë në Evropën qendrore. Por njohësit e fushës së ekonomisë thonë se Kosova nuk e ka shkelur këtë marrëveshje, madje sipas Naim Gashit, masat janë të vonuara. Prodhuesit kosovar ballafaqohen me barriera të fuqishme jo tarifore nga ana e Serbisë, e Bosnia është edhe më e ashpër se sa Serbia sa i përket prodhimeve made in Kosova. Unë mendoj që Serbia në vazhdimsi e ka shkel marrëveshjen e CEFTA-s dhe kjo është hera e parë që autoritetet kosovare janë përgjigjur me reciprocitet. Serbia ka nënshkruar 33 marrëveshje me Kosovën, asnjërin prej tyre nuk e ka zbatuar plotësisht. Dhe hera e parë që institucionet e Kosovës vendosin reciprocitet ndaj Serbisë dhe atëherë zgjohen i tërë Bashkimi Evropian kundra Kosovës. Drejtori i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, thotë se bizneset në vend e mbështesin këtë masë si përgjigje ndaj barierave ekonomike që i hasin në Serbi dhe Bosnje. Ne kemi vlerësuar këtë masë si ndoshta mundësinë e fundit që të përgjigjemi disa pengesave apo disa barierave nga Serbia dhe Bosna, në kuptim qoftë lëvizjes lirë të njerëzve, qoftë lëvizjes lirë të madrave, qoftë lëvizjes lirë të shërbimeve. Normalisht, deri tani pjesa më e madhe e bizneseve e ka përkrahasi masë dhe ne duke u bazuar në këtë edhe duke u bazuar në disa problemet cilat lidhen me funksionimin e CEFTA-s në përgjithësi, jemi rreshtuar në përkrahje të saj. Kosova importon mallra nga Serbia me vlerë prej mbi 400 milion eurosh në vit dhe zyrtarë të qeverisë thonë se ajo po i përdor paratë e fituara në Kosovë për të dëmtuar shtetësinë e saj. Beogradi është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, që është kusht për integrimet evropiane, ndonse kundërshton pavarësinë e saj që u shpall në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Autoritetet maqedonase këmbgulin për ekstradimin e ish-kryeministrit Nikola Gruevski nga Hungaria, ku i është dhënë strehim politik. Organet e hetusisë nuk po japin ende informacion rreth mënyrës se si u arati zoti Gruevski. Nga ana tjetër, autoritetet hungareze kanë lënë të kuptojë se ish-kryeministrit Maqedonas do të mund pajiset me dokumenta udhëtimi për të lëvizur lirshëm nëpër Europë. Në Shkupin njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Aratisja e ish-kryeministrit Nikola Gruevski ka bërë që bashkëpunëtorët të tij të afërm të dyshuar për vepra penale ndaj të cilëve po zhvillohen procese gjyqësore të dërgohen në paraburgim. Mbrëm u arrestua ish shefi i shërbimit sekret Sasho Mjalkovi, cili është dhe kushëriri i parë i Nikola Gruevskit. Mjalkov akuzohet nga prokuroria e posaçme për një sër veprash penale, ndërto përgjimi jashtëligjshëm i rreth 20.000 shtetasve dhe për larje parash. Ai njihej si një person me mjaft pushtet dhe i paprekshëm dhe sipas analistëve ishte Mjalkovi i cili bëri që Nikola Gruevski të qëndrojë për më shumë se 10 vjet në postin e kryeministrit. Këtij të fundit ju dha strehimi politik në Hungari dhe këtë në një farë mënyrë e ka konfirmuar për mediat në Budapest ministri i drejtësisë atje Laslo Troshani. Ai citohet të jetë shprehur se Gruevski nuk mund të ekstradohet në Maqedoni pasi ju dha strehimi politik në Hungari, ndërsa ai është viktim sipas ministrit hungarez e përndjekjes dhe një ish kryeministër nuk do ta kishte të lehtë nëse futet në burg. Madje Nikola Gruevski ka të drejtë të aplikojë për dokumente udhëtimi dhe të udhëtojë lirshëm në vendet e Bashkimit Evropian, ka thënë ministri hungarez i drejtësisë.
Por autoritetet në Shkup nuk heqin dorë nga këmbguljet për ekstradimin e Gruevskit nga Hungaria. Qeveria thot se procedurat e strehimit nuk ndërlidhen me ato të ekstradimit. Наводите в обрані тон за азил на Нікола Груевски се. Zëdhënësi i qeverisë maqedonase Mile Bosnjakovski u tha sot gazetarëve se pretendimet e Nikola Gruevskit në kërkesën e tij për strehim janë plotësisht gënjeshtra dhe se Shkupi pret nga Budapesti që ta ndryshojë vendimin për strehimin dhe Gruevski të ekstradohet në Maqedoni. Груевски që se vrati vë Republika Makedoni. Nikola Gruevski do të kthehet në Maqedoni për ta vuajtur dënimin dhe për t'u gjykuar në procese tjera të filluara ndaj tij, tha me bindje zëdhënësi i qeverisë në Shkup. Nga ana tjetër, Komisioni Evropian ka lënë të kuptohet se autoritetet hungareze nuk kanë konfirmuar dhënien e azilit ish kryeministrit maqedonas. Prandaj Komisioni Evropian nuk prononcohet në lidhje me çështjen, ndonse komisioneri për zgjerim Johannes Hahn ka theksuar se do t'i kërkojë shpjegim kryeministrit hungarez Orban në rast se konfirmohet që zotit Gruevski i është miratuar kërkesa për strehim. Organet hetuese ndërkaq ende po përpiqen të zbulojnë se si u arratis dhe kush i ndihmoi Nikola Gruevskit, i cili duhej me datë 9 nëntor të nis vuajtjen e dënimit me 2 vjet burg, ndërkohë që nuk ka njoftime në këtë fazë për të dyshuar konkret. Qeveria thot se pasi të jenë përpunuar të gjitha informatat dhe të dhënat lidhur me hetimet, ato do të paraqiten në publik. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Në Tiranë, OSBE-ja i bëri thirrje autoriteteve shtetërore të dekriminalizojnë shpifjen. Ambasadori Bernd Borchardt tha se masat kundër shpifjes në kodin civil janë të mjaftueshme, por ai tha se mediat duhet punojnë për të rritur profesionalizmin. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Organizata për Sigurim dhe Bashkëpunim Evropian i bëri sot thirrje autoriteteve shqiptare se duhet të dekriminalizojnë shpifjen në raport me median, duke kujtuar se ky është një rekomandim i hershëm i OSBE Odirit. Drejtuesi i zyrës së OSBE-s për Shqipërinë, Bernd Borchardt, tha se kodi penal nuk parashikon më dënim me burg, por gazetarët marrin gjoba dhe dënime penale në rast se shpallen fajtor për shpifje. Media shqiptare, tha OSBE, nuk ka arritur ende në atë nivel profesionalizmi, sjellje etike dhe vetrregullimi që të jetë i domosdoshëm për pavarësinë politike, financiare dhe editoriale në zhvillimin e mëtejshëm të tyre. Civil code provisions are more than enough to counter defamations. Indeed, even civil code provisions. Dispozitat e kodit civil janë ose të mjaftueshme për të dënuar shpifjen, madje edhe dispozitat e kodit civil mund të paraqesin rrezik dhe të frenojnë lirinë e shprehjes nëse përdoren masivisht dhe si një sulm i gjerë kundër gazetarëve, tha ambasadori Borchardt. Ai tha nga ana tjetër se radio televizioni publik duhet të funksionojë pa ndikuar nga kontrolli politik, pasi roli i tij i vërtetë është të jetë partneri i qytetarëve, i vetë shtetit dhe i sektorit tregtar. Ai u bëri thirrje përfaqësuesve të organizatave mediatike që të shmangin gazetarinë e kopjimit, të veprojnë kundër informalitetit në punësim dhe kontrollit redaksional nga pronarët. OSBE mendon se liria e medias dhe liria e shprehjes nuk mund të përdoren si shfaqësim për të përhapur shpifje dhe lajme të reme sipas interesave caktuara politike dhe ekonomike. Media associations, journalist unions, media owners should act and promote media self-regulation as alternative to government regulation. Shoqatat e mediave, sindikatat e gazetarëve, pronarët e mediave duhet përkrajnë vetë rregullimin e medias si alternativë ndaj rregullimit qeveritar të tyre. Është më mirë të kemi një kod etike për median që respektohet dhe zbatohet se sa dispozitat kodit penal. Liria e medias kërkon standarde profesionale të mishëruara në parime, rregulla dhe rregullore. Praktika më e mirë është që vetë gazetarët të hartojnë kode etike për mediat dhe të zbatojnë ato me anë të organizatave për vetrregullimin e medias, tha ambasadori Borchardt. Aktualisht Shqipëria krahas shumë mediave radio televizive ka edhe disa qindra faqe interneti që botojnë lajme të marra nga burime të paverifikuara. OSBE mendon se ato mund të shihen si shpifje, ndërsa pronësia dhe financimet e këtyre faqeve të internetit është jo transparente, ndaj nevojitet rregullimi i mediave online në përputhje me standarde ndërkombëtare. Komentet e OSBE-s për gjendjen e mediave shqiptare vijnë ndërkohë që qeveria ka projektuar një paketë ligjore kundër shpifjes, e cila synon në parim të shmang keqkuptimet dhe keqinformimet për shkrimeve të pakonfirmuara, ndonse ende nuk njihen shumë detaje mbi amendamentet ligjore të propozuara. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Bazuar tek një traditë 10 vjeçare, presidenti Donald Trump i fal jetën një gjeldetit të cilin e kishin çuar në shtëpinë e bardhë me rastin e ditës falënderimeve. Kjo festë tipike amerikane shënohet çdo vit të enjten e 4 të muajit nëntor. Festa është bërë traditë në dekadat e fundit.
Presidenti Trump me të shoqen Melanin drejtuan ceremoninë tradicionale kur i falet jeta një gjeldeti në kopshtin e trandafilave të Shtëpisë së Bardhë. Sipas traditës, zoti Trump i fali jetën njërit prej dy shpendëve të quajtur peas dhe carrots. Unfortunately, carrots refused to concede. Fatkeqësisht Carrots nuk e pranoi humbjen dhe kërkoi rinumërimin, prandaj jemi ende në luftë me të. Carrots më vjen keq të them, por ne kemi arritur në përfundimin se rezultati nuk ndryshon. Presidenti u referua me shakan e tij rinumërimit të votave në Florida, pas zgjedhjeve për senatorin e ri të shtetit. Të dy gjelat që ishin zgjedhur për të çuar në Shtëpinë e Bardhë, i sollu në kryeqytet nga një fermë e Dakotës së Jugut pak ditë para festës së falënderimeve. Dhe ata qëndruan në njërin prej hoteleve më luksos të qytetit, Willard Intercontinental. Ata i zgjodhin në mesin e 50 gjelave kryetari i Federatës Kombëtare të Gjelave, Jeff Sveen. So we had air conditioning in the barn with music. Në hangar kishte ajër të kondicionuar, muzikë country si ajo Elvis Presley, dhe kjo fazë e ceremonisë u pëlqen atyre. Në fillim patëm 50 gjela që filluam të seleksionojmë deri në zgjedhjen e dy prej tyre të premten e kaluar. Falja e jetës së gjelave të detit në Shtëpinë e Bardhë nga presidenti mendohet se ka filluar në kohën e Abraham Lincolnit, i cili për shaka ja fali jetën gjeldetit të birit. Në vitet që pasuan, disa president i falën jetën gjelave të dhënë dhurat, duke i çuar ata në mesin e kafshëve të tjera të fermës. Këtë traditë e filloi John Kennedy dhe ajo ka vazhduar që nga koha e tij. Sipas shoqatës historike të Shtëpisë së Bardhë, kthimi në fermë i gjeldetit të ceremonisë u bë normë në vitin 1981 nga presidenti Ronald Reagan. Falja zyrtare e gjeldetit u bë përfundimisht traditë e përditshme e Shtëpisë së Bardhë në vitin 1989, kur president ishte George Herbert Bush, si përgjigje ndaj aktivistëve të mbrojtjes së të drejtave të kafshëve. Peas dhe Carrots do ta kalojnë pjesën tjetër të jetës në Universitetin Shtetëror Virginia Tech, në Blacksburg të Virginias, por rreth 44 milion gjeladetit të tjerë do të përfundojnë të enjte në tryezat e ditës së falënderimeve. Çështja më e rëndësishme për shumë votues amerikanë në zgjedhjet e këtij muaji për Kongresin nuk ishte ekonomia, migracioni apo presidenti Donald Trump, sipas sondazheve, shqetësimi kryesor për votuesit ishte kujdesi shëndetësor. Korrespondenti i Zërit Amerikës Bill Gallo njofton nga një klinikë që ofron shërbime falas në Charleston të Virginias Perëndimore. Susan Stevenson e kaloi gjithë natën në kamionin e saj në mënyrë që të ishte e para në radhë në këtë klinikë shëndetësore që ofron shërbime falas. Pastrova kamionin tim, bëra një ecje me qenin tim dhe bëra disa biseda telefonike. Për zonjën Stevenson dhe qinat e tjerë këtu në zonën e Charlestonit në Virginian Perëndimore, pritja në makinë gjatë gjithë natës për të marrë shërbim shëndetësor falas është opsioni i tyre i vetëm. Unë kurrë nuk kam patur sigurim shëndetësor, asnjëherë. Këtu kujdesi shëndetësor është falas, i avlen të sakrifikosh disa orë gjumë për të shmangur pagimin e mijëra dollarëve. Shumë njerëz vinë këtu për kujdesin dentar sepse edhe për ata që kanë sigurim shëndetësor, privat apo qeveritar, kostoja e kujdesit dentar shpesh nuk mbulohet. Është një klinikë për njerëzit që nuk kanë zgjidhje të tjera. Vetëm një mbushje e dhëmbit kushton sa gati gjysma qiras. Kjo është një kosto shumë e lartë për trajtimin e një dhëmbi. Kjo klinikë mjekësore në këtë zonë rurale e drejtuar pothuajse tërësisht nga vullnetarët dhe e vendosur në një shkollë, ka ofruar trajtime mjekësore falas për gati 800 vet gjatë 2 ditëve të fundit. Themeluesi i këtij rrjeti klinikash fillimisht kishte hapur këto lloje klinikash në Amerikën Latine, para se ta kuptonte nevojën e madhe për shërbimet e tyre në vendin e tij.
Mund të mbyllni syt, të drejtoni gishtin e një cep të hartës së Shteteve të Bashkuara dhe nëse ne do të shkonim atje, do të shinim të njëjtën gjë si këtu. Nevoja është e madhe, sidomos për kujdesin dentar dhe syt, sepse shpesh shpenzimet për këto shërbime nuk mbulohen madje as nga sigurimet shëndetësore që shumë njerëz mund të kenë. Që nga miratimi i ligjit të kujdesit shëndetësor në vitin 2010, numri i amerikanëve të pasiguruar në fakt ka rënë ndjeshëm. Tani vetëm 9% e amerikanëve nuk kanë sigurim shëndetësor, por ende rreth 23% e tyre nuk kanë sigurim dentar. Klinikat shëndetësore falas si kjo nuk janë një zgjidhje afatgjate për problemin e kujdesit shëndetësor në Amerikë, por për shumë njerëz këtu në këtë klinik në Charleston, kjo është zgjidhja e tyre vetme sepse diçka thjesht si një palë syze të reja ose kujdesi për dhëmbët është një barre madhe financiare. Edhe për ata që kanë sigurim shëndetësor, shpenzimet për këto shërbime janë të larta. Trajtimi që i duhej zonjës Susan Stevenson do t'i kushtonte mijëra dollar. Pensionistja Rosemary Pauli po pret një palë syze të reja. Unë nuk mund ta përballoj kostën e tyre. Kjo është e vetmja mënyrë që unë mund t'i marr ato. Pra, kjo është e gjitha ajo që mund të bëj tani. Unë bëj atë që është e domosdoshme. Ato që nuk mundem, nuk i bëj, thot ajo. Në total, kjo klinik dytitore do të ofrojë $300,000 në shërbime mjekësore falas. Një zgjidhje e pjesërishtme për një sistem të kujdesit shëndetësor që lë përjashta shumë njerëz. Hakerat nga Korea e Veriut vazhdojnë të shmangen me sukses masave mbrojtëse të sistemeve kompjuterike në mbar globin, duke arritur të depërtojnë brenda tyre. Por si kanë arritur ky shtet i izoluar të bëhej kaq i aftë për të çarë sistemet dhe çfarë roli kanë monedat digjitale në financimin e regjimit? E ndjekim. Operativët kibernetik të Koreas së Veriut, si grupi Lazarus, janë të lidhur me infiltrimet në sistemet kompjuterike si hakerimi në vitin 2014 i studios Sony Pictures, para daljes së filmit dhe intervju, dhe i përpjekja e vitit 2016 për të vjedhur rreth $1 miliard nga Banka Qendrore e Bangladeshit, duke përdorur rrjetin bankar botror SWIFT. Por si u bë penjani kaq i aftë për hakerim dhe pse nuk ka bërime parash, dhe duke qenë në sanksionet e rrepta ndërkombëtare. Profesori i shtetit të Koreas, Sun Jo Kim, thotë se përgjigjja pjesërisht është se hakerët koreanë verior veprojnë në Kinë dhe Evropë ku qasja në internet është lehtë. 해킹을 갖고 Korea Veriut praktikon zanati në kushte reale si hakerimin e monedhave digjitale apo vjedhjen e dhënave. Përsëritja e këtyre ushtrimeve i ndihmon në përmirësimin e aftësive. 빠르게 키우는데 일조하고 있는 것 같아요. Sipas grupit disident Solidariteti Intelektualëve të Koreas së Veriut, 6.000 deri 7.500 sulmues koronavirior kibernetik janë të ndarë në 4 njësi për të kryer terrorizëm kibernetik kundër infrastrukturës shtetërore, shërbimeve financiare dhe marrjen pen të teknologjisë mbrojtëse. 북한이 중국의 Korea e Veriut u frymëzuan nga njësitë kineze të luftës kibernetike dhe mësuan nga ata. Duke kuptuar forcën e tyre, Penjani krijoi njësinë e parë brenda qeverisë qendrore në vitin 1993. Ndërsa sanksionet ndërkombëtare dëmtojnë të ardhurat e Penjanit, zoti Kim thotë se ai vend i drejtoi sulmet kibernetike mbi sistemet private në vend të rrjeteve qeveritare, sepse subjektet e vogla nuk kishin mbrojtje aq të mirë. 북한이 기술도 높고 Korea e Veriut ka aftësi të lartë përballë masave të ulta të sigurisë. Kjo ka çuar në pretendime se Penjani po hakeron rrjetet e shkëmbimit të monedhave digjitale për të vjedhur paratë virtuale si Bitcoin. Profesori Kim thotë se është e vështirë gjurmimi i monedhave digjitale tek pronari origjinal, prandaj ato vijnë në shënjestër. 정당한 방법으로 암호화폐를 얻으려면 Për të fituar monedha digjitale në rrugë të lishme, kërkon kompjutera të fuqishëm. Penjani nuk zotëron të tillë ndaj ata sulmojnë kompjuterat jashtë vendit dhe hakerojnë programet ndërlidhëse. Kompjuterat e hakeruar pastaj dërgojnë monedhat virtuale të zbuluara në llogaritë e Koreas së Veriut, e cila e konverton në para cash. Zoti Kim sugjeron uljen e tensioneve në botën virtuale të ngjashme me tensionimin që po ndodh në Gadishull. Por kjo mund të jetë vështirë pasi do të kërkonte që Korea e Veriut të pranojë se ka kryer akte të luftës kibernetike. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.